Vendin në finale takzosh, Kiara i kthet Efit, nuk bëhem gazi botës, me intereson kjo fytyra. Pas spektaklis së shtunës në tualetin në shtëpis, Efi ka pyetur dhe Kiara nëse kjo e fundit kishe diçka me të. Kiara e ka muar dhe ka këshilluar që çdo debat që ka me Luizin ta zgjedh po me të. Se çfarë ke, s'më dukesh në Terezi në lidhje me mua, shprehet Efi. Jo moj, po ti s'më dukesh mua në Terezi, se më ke thonë më dhëm koka, më e dukur në distancë. Mos e mendo kur, s'ka lidhje fare, këtu pritet çfarë do lloj gjë, por unë s'kam ndërmend të bëhem gazi botës. Nëse është një vend në finale, merr ta gëzosh, mua më intereson kjo fytyrë këtu. Çfarë kemi Luizin, sqaroje me të. Unë jam jashtë.